Vrasja barbare dy ditë më parë e politikanit sept Kosovës Oliver Ivanovic është një atentat ndaj paqes, stabilitetit dhe bashkëtesës Kosovë dhe rajonin tonë. Zbardhja me njëhesh me këti krimi është domosdoshme dhe urgjente, jo vetëm për ndëshkimin autorve, por edhe për të paralizuar çdo skenar destabilizues. Dialogu Prishtinë-Beograd është etik jo vetëm për këto dy vende, po për gjithë qëndrueshmërinë dhe të ardhmen europiane të rajonit.